Shtetet e Bashkuara i kanë paraqitur një rezolutë të re Këshillit të Sigurimit të OKB-s që mbron një armëpushim të menjëhershëm në Gaza, siç u zbulua nga sekretari i shtetit Antony Blinken gjatë turneut të tij në lindjen e mesme mes tensioneve të përshkallëzuara dhe krizave humanitare. Mbështetësi kryesor i Izraelit, Shtetet e Bashkuara, ka vënë veton ndaj votave të mëparshme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për luftën gati 6 mujore, duke kundërshtuar në shkurt përdorimin e termit i menjëhershëm në një draft të paraqitur nga Algjeria. Megjithatë, në javët e fundit Washingtoni ka arritur presionin ndaj aleatit të tij duke këmbgulur që militantët e Hamasit duhet të lirojnë menjëherë pengjet e kapur gjatë sulmeve të tij të 7 tetorit në Izrael. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është zotuar të shkatërrojë Hamasin si hakmarrje për sulmet e 7 tetorit. Agjencitë e OKB-s kanë paralajmëruar se 2.4 milion banorët e Gazës janë në prag të urisë dhe shefi i të drejtave të OKB-s, Volker Turk, tha se Izraeli mund të përdorë urinë si një metodë lufte. Nga ana tjetër, Kanadaja ka njoftuar se nuk do të eksportojë më armë në Izrael, duke shkaktuar zemrim të menjëhershëm nga qeveria izraelite. Është për të ardhur keq që qeveria kanadeze po ndërmerr një hap që minon të drejtën e Izraelit për vetmbrojtje nga Hamasi, u ka kthyer ministri i jashtëm Izraelit Katz, dhe sipas tij, për këtë veprim historia do ta gjykojë Kanadan. Ndërkohë, Partia Demokratike e Re e Pakicës së Majt në Kanada hartoi mocionin fillestar për të ndaluar të gjitha eksportet e ardhshme të armëve në Izrael, ndërsa ftoi që Kanadaja ta njohë shtetin palestinez. Kanadaja ndaloi eksportin e pajisjeve ushtarake që nga janari pasi Justin Trudeau i ka pohuar vazhdimisht të drejtën e Izraelit për të mbrojtur, mirë po vazhdon të mbajë qëndrime gjithnjë e më kritike mbi operacionin ushtarak Izraelit në rripin e Gazës. Ushtria izraelite ka ndërmarrë një ofanzivë hakmarrëse kundër Hamasit që ka vrarë pothuajse 32.000 njerëz, shumica prej tyre gra dhe fëmijë.